Përshëndetje, a mundem shpejt një pytje? Jo, vjole. Për Big Brother VIP Kosova dhe Shqipria. A për indesne? Shqipris jo. Po. A nëse këm pa, s'këm pa kur gjë për Shqipris. Nuk e ke parë Shqipria? Jo, deri tash jo. E Kosova? Kosova po. A për pëlqen? Qësh po organizohet? Ka fillu, më më pëlqy. Fillimi ka qenë shumë i fshirë, shumë i pak jartë, për të gjithëve. Edhe për banorëve, edhe për analistave, edhe për publikut, nëse edhe për edhe nga ona ime. Nuk kam besuar që mund të kenë një sukses ka shpejt. A po e ndesh në Big Brother VIP Kosova ose Shqipëria? Po, vetë se unë. A po e ndjek? Po, që se ndjek? Cilin po e ndjek më shumë, Kosovën apo Shqipërinë? Po ndjek Kosovën se tash e kanë bërë me abonim këta. Që mirë vështë spektakl, kur është spektakl, po pindi. Cili për përcanë më shumë, dhe shumë që organizohet, banot, krejt, në këto? Që mi e thonë, këta të Shqipëni zhjithë janë pak paranive, dhe që shënë ma komunikativ, debatet i kanë ma të vërta, na jemi pak ma dëbë në debatet, se në vështë, edhe të na mirë është edhe atje. Une nuk për ndjekë për shoshe, e ndjekë ma shumë këta të Shqipërisë. Shqipëri, po. Këta... Të dhe pajtona. Ok, Shqipëria komunikim... për pëlqen ma shumë, a? Jo, që për pëlqen, po për më varet komunikimi dhe performansat paraqitjet e tyre, kjo është tyre. Kosovës, a ma është jo shumë, shto pak është. Okay, dhe me konë Kosovës të pëlqenjë ma shumë? Ma shumë, po. Pse, që ndoshta realizimi ose banot? Valos. Pidi realizim, banot është ma shumë pak. Jala si përselis. As një unë? Jo, valoj. Okay. Jo? Ja, unë është sivës tjetën. Asë sivës tjetën. Ma mirë përset profena i sanë. Okej. Po i përcili pak edhe për shpëndu këtë pak, s'po di që me thonë, kjo është opinioni e më personal, në krahësime Big Brother të Shqipëris, ku mujta me vrejtun edhe tonën, për e kom vrejt që nivelli i atyre që në mërënda të Shqipëris, po len ma kualitet, ju një për të dëshiruar, pa e në shmu fare asë njenim. A i Shqipënis një qënë herë? Pse? Pse shifet se kanë intelekt ma shumë kërë flasin, të tonë të janë dëshyrë se më pa dalë pe shkollës fillore, adin edhe me një heri ka që kanë që një objekt atje dhe së po di. Nuk po e ndjek bile drejt me thamë, po më jemë rëzi kërë për shumë, se qa që më tokën... Kosovës apo Shqipëris? Kosovës. Kosovës. E Shqipëris apo e ndjek? Ka një herë, po. Dhe më thamë, po të përqenë më shumë se Kosovës? Po, më shumë po përqenë. Se? Se po më duke të problemet, po i analizuaj më thukshëmë, më mirë. Kosovë, aso Big Brother VIP Kosovë, njëm të qyrë. A për të pëlqenë ma shumë? Po, aji. Po më pëlqenë. Okej. Allohe, asë një unën heqë. Asë një unën, a? Jo. Jo? Në gjë ka njërë, qëto Big Brother Kosovë, jo të Shqipërisë. Po të pëlqenë, ma shumë? Pa, që ashtu kur po kom ka njërë kuën e lire për cjellë. Cilin po e për cilë më shumë, Big Brother VIP Kosova apo Shqipëria? Nuk i këshyri këto emisionet dhe gjenë ruse heq. Nuk i këshyri? Nuk e për cilë. Dhe gjenë ruse e për cilë? Po. Shqipëria. Se? Po, së diqka ma interesant, ma i mire dhe ma... E Kosova në atë karoa me për cilë? Kosova në ma pak, ma pak. Be une, nuk i për cilë e për cilë ti? Jo. Nuk i për cilë në... Ma shumë totë Kosovës ku janë strese këtë... Po, gjetin jo me këta. Shakin apë mujtë me po dhe pjesë shkurta, apë në një shumë.